Ne kemi përgjegjësin që t'i sillim shkëlqimin së pari qytetit Tiranës dhe gjithë qyteteve të Shqipërisë, duke i rikthyer ato në shërbim qytetarëve. Nga ana tjetër, ne po punojmë për të zgjedhur kandidatët për këshillat bashkiak, kurisi do të jenë gratë dhe vajzat që do të kenë përfaqësim me 50% në këto lista. Jam e bindur që ashtu si gratë dhe vajzat e LSI-s, që i kanë sjellë një frymë dhe energji pozitive Lëvizja Socialiste për Integrim, që prej kohësh e ka sankcionuar kuotën 50% përfaqësimit, ashtu dhe parlamentet e qyteteve do të kenë një dimension të ri mbas zgjedhjeve të 21 qershorit. Lëvizja Rinore për Integrim po ashtu do të ketë 30% përfaqësimit në listat e Këshillit Bashkiak, duke vërtetuar edhe njëherë mbështetjen dhe besimin që LSI ka ndaj të rinjve.